شاعری سه شومه دویا یت فامیلی شکل شوشنین jetën studentore, studimet të mesnin mirë, edhe pse kushtet ishin mizore, dilja rrugëve të i prit se kush po mërë më mëquë deri në kërë qytet, ishte fukara leke madhë, herunis shakam, e herë dikush bante rahmet o mërte me veti, Në se cilin rast ishte e njëjti muhabet, e njëjta temë, e njëjta brengë, e njëjta të gajle, e njëjti muzdurim, në gjarje të përditshme, vrasje, tortura, burgosje, largime prej pune, fukarallëk, e familja. Familja dita ditës vërfnoj edhe ma shumë. Kam jam bajt. Milë në magjë në kumet. U dasht më bo kurbani familjes. Me u bo kurbani familje se me unis ka sytë kamt. Dole në përmal, në për lumej, udhve të ndalu me të jetës ditë e natë, e dikur mriva në gurbet, mriva atje ku nuk i thuaj as bukës bukë, e asë ujit uj. Shkova atje ku sytë më rrishin me lëtë gjatë tanë kohës. Punova punë hamalësh. Pshiva pa pasërtit e ati vendit huj. Kur më rrishin me folim janë i zonin nënës. Ishte si më gjujt krejt zjarin e dynjas në zemrën tem të vujtun. Nona më thejke o birë, mali vrem ka marrë erën me tani ju e vladi i nanës. Hajt bre nani, thejshë, hajt se ka më ubo mirë shpejt. E ajo shkreta nuk e dike që unë isha zajftu, isha bo shkrumë. E isha të uvdjek për zgjalli për i mallit e mërzis. Puna kish njësë më shkatruhe. Unë vetke e mirë o birë. Apo ki me hangër me pi. A mos jetu e bona i punë të ranë, kalzoj nana se mjera nana, jam bo marak për ty. Jëmë bo marak për ty e për shnetën ta në shpirti i nanës. I thëjësha, jo bre nani, jo, mos ki gajle. E unë qosha në katërt me nxezit me punue. Lodhje malë, shkatërrem. E saher vendet dikosh prej Kosovë që ashtu i lotu që isha me e pae. U që isha me e pae me veç ka ka bova ki atje. Qysh janë punt? Sytë së më tërshin kur. Trupi nuk më përshoj ka asë njëherë jetë e gurbetit nuk është e letë. është e ranë. Është e ranë e mallit vret për zgjalli. I dëgjova këto fjallë prej ti.
i dëgjove e ushtanga nga dhimbja. Gurbetqari dhe sët nuk e ka letë. Osh njës për i dare e ka metë atje. Tanë kohën e ka brengen apo i folin shqip fëmija. A mos po gabojnë për shkak të kulturës e ndryshme në rrethin ku jetojnë. Gurbetqari tutet edhe me vdekin vend huj. A i donë me uvarros në tokën e të parve. Vallahi, gurbetqari e do vatanin. Paj mos me kanë gurbetqar qysh kishin me jetu familjet tona në Kosovë. Ata e në zemra shqiptaris. Nuk është rahat as një gurbetqar nëse edhe që dikush në shpi ka nevoj për diçka. Ai punon e rëter, vetëm e eknon gjbabën, nanën, vlaun, motrën. E se eron është jetë e gurbetqarit. Nuk e kanë letë heqë. Nuk dinte të ndalej se treguari për dhimbjet, vuajtjet, mallin për familje. E unë e dëgjoja me lot në sy. Ai filloj prap e më tha, po vazhdoj me të kalumen tem. Thash falë vëlla, falë se kam nevoj me një fjallën tane. Ditët esnin, tha. E këtel nisë me morë vetëm. Familje nisi me pas me hangre, me pi, e për vetë nuk e kisha gajle. Nana që shtu e brengosëm bashkë me babën. Baba shpesh nuk më i keme folë, u bejke kështë është i zantë me nëj punë, se nuk më i keme i bo balë me folë me muë. E nisha nanën të i tho babës, es një e pak zanin djalit, e baba si e mërë të telefonin dorë, Sjemër të telefonin ndore janë jeste me folë. I tinglojke si me e grillë diqka në fit. E u kolletke. Po unë e disha që është të luftu me vajnë. Qka me ba? Zemra mu kalke halama shumë. Dikur punë në rënë në rova. Fritë që me i marë letra. E nisa një punë më të letë. Një punë më të letë që paguaj më mirë. Edhe vetë me vetë thash, sabre ka selametë. Më mirë nuk kisha ditë as me lypë. Nisa me menun vete. A me vazhdu fakultetin e qka me bon. Thash po nështa nuk është dëvën me shtyjë dhe nejtë vjetë. U martova me një vajzë shqiptare e sjellshme, e matun, e respektueshme, e ndershme. Në e fali Zoti edhe një fëmi. Gëzimi i madh. Po gurbeti si gurbeti mu. Gjdo ditë ishte e njëjtë. Si gurbet qartë mu.
Lidhëshim një herë të një, një herë të tjetëri. Në për klubët shqiptarëve. Për klubët shqiptarëve me jek pak mërzi. E me ndruna i mua betë. Tu isha dhe unë, gjithë shka njësaj. Lajmi t'i për cilë një gjithë dit, gjithë dit e gjithë nat. Ma abetet njësën me u bot njëjta. Me u bot njëjta se na vishin lajmi e lajmi për vrasje e torturë. Surike mua në gurbet. Smojsham. Vendosa. Vendosa. E më tha, në pjesën tjetër ju ka të zëjtë se qka o bo me jetën tem. Qështë rëllën gjanët. Ku ishe e ku jam sëtë. Do shtë një pikë në dërgjezi hala jeton me neve. Ju kalzëju, më tha. E tani më kalzëni ju mua, kom bo mirë apo keqë. E meritoj unë një gjendje t'ilë. Herën tjetër. Herën tjetër ju kalzoj për sfida tjera. Kur gjo nuk më ka bua kalumja që po më bane tashmi. Shihemi herën tjetër. Shihemi shpejtë, më tha. E unë bete i shtangun. Nuk mund t'i thoi as lam të mirë. Po unë do e presë. Do e presë. Do e presë.